Për sa i përket asaj prognozës finale, pra se si do shkojë kjo punë, është shumë e vështirë, da? Sepse në një aspekt kemi një lloj balancimi të dy palve, të cilat asnjëra prej tyre nuk mund të pretendoj fitore totale ndaj tjetrës, pra nuk kemi as humbës, as fitues, dhe unë mendoj që për dal pastaj tek platforma Zelenski për paqen, pra ai plani që është bërë i ditur tashmë me kohë, dhe u përmend dhe sot, ose u ripërmend në samitin e Tiranës, e cila për hir të vërtetës pra në grup i u dha mbështetja, pra pikave të planit Zelenski, po unë mendoj që pikat e planit Zelenski, në një kuptim më të gjerë, nuk përbën një bazë realiste për arritjen e paqes, sepse janë shumë detyruese për Moskën. Për shembull, besoj që duhet nisim edhe nga situata aktuale, dhe pra a detyrohet Moska të lëshoj terren, ato territorit që ka pushtuar, unë mendoj që maksimumi që mund të lëshoj është të rriqet pak nga që mendoj si të tepruar për shembull në Odesë, duket pak e tepruar. Një hap më, unë mendoj që është strategjia e Moskës që nesër në tavolinë ta ketë mundësinë që ta lëshoj, thotë ja unë lëshova Odesën, po ndërkohë nuk e mendoj që Kremlini të tërhiqet nga Krimea, për shumë, ose nga zona të masive lindore e Luhanskut. Dhe, pra, nuk mendoj që plani Zelenski përbën një bazë realiste për arritjen e paqes. Vjen keq që ta them të, sepse realisht samiti i sotëm i bëri jehon, kuptohet edhe pikave të planit Zelenski. Dhe unë ky ishte edhe një nga qëllimet e vizitës. E miratoj pjesën e solidaritetit ndaj Ukrainës. Por ai plan ka nevojë të amendohet, të korrigjohet dhe madje mendoj që nëse do arrihet paqja duhet vinë një aktor neutral, pra, dhe sepse unë nuk e mendoj që Moska do përdor ndonjëherë një plan të hartuar nga Kievi si bazë për arritjen e paqes nesër.